Zot, kur na kanë ardhur zarfi ne që na tha do bëni kë. O, zot, më vinte me qajt e si dhe i shërbej unë Albës, ai thoshte të këndojmë për Aldën, se kisha mendu na herë, unë se bëj. Thoshte Big Basta, bëje për grupin. Po, dalim për Edhe- këtu. Thash, o zot. Unë shkova. S'këndova, unë shërbeva. Sa u vesha, Ky shkova shërbëtori. Ta, ajo të qajtë E. dhe shërbeja verën, O ishte zemra, tu ti si mu duk plas. mu? Unë thash, sa shkova te ajo gënjishi, dy hapat e parë, u hap dera vetë. Thash, kush mund t'jetë mrena tani? Gezi. Kur shoh bastën, të më po shoh. Shoh tesi të nej me verë, kur shoh atë me kitarë. Edhe basta tu i kështu karriket, me ul këta, ulën, erdhi ajo mbrapa. Edhe ky u soll shumë tamam fillin, po ajo hapi temën vetë se i tha, të kam pa shumë, nuk të kam pa në gjendje tamam sot. I tha, ky Po e pse vrejti s'ka me kena ardhur me vrejt më pyet? gjithë, ne, unë e I kom tha, vrejt. ky pse s'ka ardhur me më pyet çka kam pas? Ka menduar të lë të qetë.